mëngjes, jemi për sëri së bashku për të ndarë informacionet e këti mëngjesi. Filimisht, si gjithmonë në përmjet titujve në faqet e parat e gazetave që kanë mbritur në studion ton, dhe më pas në përmjet telefonit ton të përbashkët me zërin e qytetarve, ke kemi mundësin të sjelim të informacionet më të fresta nga jeta jonë e përdiqme. Gazeta Panorama, si tituj të vendimi qeveris, ku përfiton nga rritja e pagave, zbardhe dokumenti, ristrukturimi, Reforma e ndërmar nga qeveria gjatë viti 2023 për rritjen e pagave do të finalizohet dheri në fund të 2024-ës. Vendimi për miratimin e dokumentit të politikave prioritare 2025-2027 i botuar në fletore në zyrtare përsakton nivellet e reja të pagave që synohet a rien dheri në fund të viti 2024 për punojësit e administratës qëndrore të pushtetit vendor, mjekët, mësuesit dhe infermierët. Rritje të pagave do të ketë edhe për punojësi të aparatit në njësit të veqerisjes vendore. Tenderi të biznesi i ndërtimit, agjensia Birn, si u pasëruan drejtorët e bashkisë, përgjimet, dosja, administratori me rogë në të zezë, si mbashin pagesat për molën dhe qaton. Më njëzet shkurt thanë se ishte dita e fundit e ramës, ironia e bashës dhe reagimi i berishës, e rëzojmë me mosbindje civile. Dy ish bashkëpontorët për plase në distancë për protestën. Basha, militantët besuan, por ishte shgënjim. Berisha, ishte prova e përgjithshme. Një opinion nga Ben Andoni mba në titullin korupcioni me i fort se normaliteti. Nga Gjerit Pugjuku, pramvera Arabe dhe Shqipria. Energjia, tarifat të diferencuarat të qmimit për furat e bukës. Ishtë të përndjekurit, lista me emrët e trashtëgjimtarve, afati për plëtsimin e dosjes. Nga frano kulli bëtojt shkrimit takimi, kur fajik konica viziton të gjeqovin në gëmsike. Kina asti që realizojt 338 akte filmi, bët fjalë për regjizorin e minë Endri Keko. Dita e parë në kinostudio Shqipria sot dhe takimi me enverin pse e ndri e braktisi Amerikën, ditari, i titujt në faqen e parë të gazetës Panorama. Gazeta Fjala, si zgjidhet kriza në bashkine Himarës. Kësht titullin një analize nga Roland Qafoku në rubrikën e ti vera e re në fuqin e vjetër. Dy kryetar në burg, një kryetar e komanduar, e zgjedhur pas bashkimit të votave të kshiltarve të parti socialiste me ata të opozitës së djath nërko që Athina vion të kërcenoj Shqiprin se do të pengoj hyrja në bashkimin e Europian. Një vit nga zgjedit lokale në bashkin e Himarës, situata është zhytje në një kriz të thellë. Një kriz që zgjidhet vetë me zgjedit e reja që do të legitimojnë me vota qdo kandidat që do të fitojnë në dershëm. Për balit, filojnë zeti edhe në politik. tre sfidat e javës për Parti Socialiste dhe rritë themelimin. Komisioni që heton sterilizimin dhe check-up do të zhvilloj të martën e 2 prillit mledhjen e 2. Do të votohet gjithashtu edhe amnistia penale. Opozita dhe mazhoransa pritet të përbalen të mërkurën në lidhje me kërkesat e ngritura për mandatin e deputetes Olta Gjaqka. Nga Leonard Vejzi pëtojt editoriali me titull Dita e gënjeshtrave, kur nga gënjen më shumë nga sa kemi gënjuerë. Një analizë titullohet Kurti për mardhënjët mes Kosovës dhe Shqipëris. Një qind vjetori i Endri Kekos nga gjenës përmeti vjen shkrimi jo vetëm për përvjetore me projektor. Në brëndësit Gazetës Fjallës të dështë suplementi shëndetësi, problematika e stomakut, diagnostikimi dhe trajtimi i somundjeve. Me mjetë naturalë të luftoni allergjit e pranverës, janë tituj në faqen e partë të Gazetës Fjallës. Gazeta Telegraf në faqen e parë së titujt të popull, rinia po ikën. A e dini se ku po shkojmë? Ky është i një analize nga Elmi Qazimi. Realisht jemi shteti vetëm në Europë pa ushtri, pa ekonomi, me kulturë që po goditet për ditë me tradit që po luftohet ore qast, me gjuj që po kërcenohet ashpërsisht për të mposhtur kur rinia këti vendi nuk e shikon të ardhme në saj në të truel ka të bukur, dhe ju si shtetë e keni braktisur atë duke thënë, duke vepruar, nuk është punë e shtetit e migrimi të rinjve, si u bëka kë i shulli unë kartë vizit për Shqiprin, për cilën Shqipri e keni fjallën. Kjo politik për po shetë pak nga pak tër tokën të të huajt dhe përmbush gjepat për të vijuar me zbatimin e thënjë sultanore franceze, pas meje as një gurë mi gurë letë mos mbesë. Bosët e plerave paguan veten 20 milion euro nga fondet e bugjetit. Prënare zyrtarë të inceneratorve, Klaudian Zoto dhe Stella Gugalja, kam paguar njëri tjetrin me mbi 20 milion euro nga takstet e qytetarve për konsulens dhe shërbimet të tjera pas konfirmimit nga anë e njësisë së zbatimit të projekteve në Ministrinë në Linjës. Për post arestimeve, Koka Turku dhe Hajdutve që do dalin nga burgu Milioner, A do të kthejnë taksa paguesve milionat e vjedhura nga denoncimet të këti loj që flenë në dosjet e organeve jetimore? Ja, pagesat e plota, njëftot që në faqen e partë të gazetës Telegraf. Nga sa zanë guri, bëtë opinioni migrim apo dëbim i shqiptarve. Nga gëzim zilja, kodi i nderit. Baluku dhe Bala organizojnë në motën Shqipria e ardhme e jonë projekte për mbështetjen e të dhe zonave rurale. Shkarkimi ollë të gjashkës që zvaritet për një viti pas i firmosi për esortet e burit, do vendoset në tavolinën e opozitës në konferensën e kryetarve. Media Gjermane, sistemi drejtsis në Shqipri, as pak transparent dhe jo efektiv, mi 60% e gjyqtarve dhe prokurorve janë të korruptuar. Frank Shkreli, ish drejtori zërit Amerikës, Lek Pervizi, një zë pre andej dhe për te kampëve të përqëndrimit në 95 vjetorin e Lindjes. Piktori kampëve të regjimit dhe dëshmitari vojtjeve të mire shqiptarve antikomunist. Shqiptarët patriot të vërtet si Lek Pervizi janë kontribusit të vërtet të liris, ku veprat e lekës janë dokumente reale që përshkruen krimet e erta. Flet profesor Lush Susaj, bujësin dhe sigurin ushqimore e ka rënuar korupcioni. Ministrat e bujqësis lejuan babëzin me rritjen e importit mbi tëtë herë, të qumshtit dhe vaj të palmës. Tregu i është dërzuar prodhimeve nga Serbia, Turqia dhe Greqia. Speciale Mustafa Koceri, Limoza Limuqi, ikona hartografisë shqiptare dhe labëris, që i shërbeo kriimi të hartave nga jugu në veri, dhe profesionisti që ngriti lartë dhe vlerët e institutit topografik të ushtërisë mozaik dhe aktualitet, marsi i bluve 553 të arestuar dhe tre baza kriminale të zbuluara. Mëllet dosja sterilizimit, bejtja shpëton me akuzës për dorim dhe tyre. Dosje, si u varë në litarë inxinjerët e fullësit, zbardhet proces verbali, dënimit dhe sabotatorët e kënetës së malicit. Mjekësi, ushqimet kurative që duhet të hani për shëndetin e kockave të zemrës të trurit, flogve dhe stomakut, janë tituit në faqen e partë të gazetës Telegraf. Gazeta Dita, qëllet me titullin Zaret janë hedhur, kështë titulin një analize nga bedri islami, kur në faqen e partë në nënvizohen. Kufiri me stomajtës dhe të djathës në Shqipri është fshirë, dhe në vend të vendëti është kufiri interesit por kjo opozit në thojnë zë asë nuk ka qenë dhe asë nuk është e keqa me e vogël. Në fakt, ajo ka qenë vetë e keqa. Shumica e tashme qeverisë, me, me gjithë se nuk e meriton, do të ketë mandatin e sajtë të katër, si e keqa me e vogël, por jo si shpresa me e madhe. Shpresa ka humbur. Për ta ariktyrat të sëpari, duhet shbër pakti dramatik i viti 2008, kur shefat e partisë u bënë monarkë dhe shpalën popullin dele kur nis historia bankare e pensioneve, bje 3 prili bankave, ja ku do të rriqen pensionet këtë muaj. Shfarton Instituti Sigurimeve Shëtjerore dhe Posta Shqiptare lidur me 3 prilin si a fatë për kalimin e pagesës e pensioneve nga posta në bank, cila shmarveshja që e mungon dhe një shënim për pensionet speciale. Dëshmia befasuse në gjyqe Kadri Azbiut për atentatin e sigurimit në 1951 në Paris. Arkiva, agentura dhe atentate, dy dëshmi interesante nga Shqipria komuniste, ku su tentua të vrite nga sigurimi në Paris, cili ishte agenti me tuberkuloz që e mori për Sipër dhe për Shezerbali i gjyqi të Azbiut. Qëndra spitalore universitare Tiran, shtëton me tre sonda, Mjekët bëjnë eksperiment me zemrën e reshat Arbanës, që ndodhi me ndërhyrje në kirurgikale të aktorit të njohur, si pareqitet gjëndje e ti shëndetësore. Loja e fatit, njoftimi rëndësishëm i televizionës shqiptare. Fushata anti-veliaj, kur lali i tiranës bën hotel në durës. Rubrika e shëndetit, tre analizat që mjekët nuk i thonë. Duke skanuar barkodin në faqen e partë të gazetës dita, me video dhe audio mund të ndishtë një blof apo reale. Rusia ka hedhur një armë sekrete në hapsirë, janë titujt në faqen e parë të gazetës Dita. Gazeta Sot, Sali Berisha dhe grupi zjarit të masakrës e 21 janarit, do të fundosën nga drejtsia e re, të rezikuar nga spak Edi Rama, ministra dhe oligark, Endri Shabani parelemron zhvillimet të forta, ja dosja që dojqoj pas hekurave. Vrasjet e një 20 janari 2011 ndodhën për shkak të Ilir Metës. Rëfet, Lulzim Basha dhe akuzon hapur kreun e partisë Liris. Ja mesajji për Sali dhe strukturën e posashme antikorupcion. Ilir Demalia demaskon planet e erëta të Sali dhe Ilir Metës me Fredi Belerin. Nga spion të sigurimit të shtetit, të lidhjet e tyre me qarqet greko-serbe. Ja receta për pensionistët që zvaritën gjukatave si veprohet për njojën e periudave të kontributeve të para në nëndjetës, zbardhet formula për të moshuarit që kanë vite në pritje. Avokatja njohë në Belgjit plas bombën në gjyqin e radhët së skaj e kërqat do dalin lidit e politikanve shqiptar me krimin e organizuar. A është gazmen bardi mashtrues, pse nuk e qoj dosje në orësi ramës në SPAK, në strukturën e posashme antikorupcion, Ilir Beqaj rezikon 7 vite burg. Struktura e posaçme antikorrupsion mbyll hetimet për aferën e sterilizimit. ndërgon për gjykim ish ministrin e shëndetësisë, Klodian Riepajn, Ilir Rapajn dhe gjashtë akuzuarit e tjerë. Ja skandale që groposin qeverin, shumica e ministrave drejt burgut, mazhoranca në kolaps, cili në do tjetë koalicioni që ndëtëshoj vendin e qeveri teknike ose zgjedhjet të parakoshmet nuk kanë fund skandalet. Publikohen nga hakerat iranian të dhënat e shqiptarve që u vodhën nga One Albania. Ja si u zbërthyen database-i i statit që ishte në serverët e kompanisë celulare. Endri Keko, artisti i dokumentit të gjallë. Në rubrikën Komenda Analiz nga Ilmi Qazimi, sa turist erdhën dje dhe sa shqiptar arrestuar arrestuan sot. Nga Evdal Nuri, tre pët që po në varferojnë. Rajon dhe bot, Greqia të rathtonë Serbin, mund të njohë Kosovën së shpeti, vota në Paris, Trondit, Beogradin, pas këthesës e Athinës, fshien shtetet e bashkurat e Amerikës, Vucic në alarm. Tërmet në Stambol, Ankara dhe qytetet të tjera të mdha, opozita një Erdoganin në zgjedet lokale në Turqi. Macron provokon së rishë rusët, Franca blindon Ukrajinën me armë dhe raketa, lufta mund të zgjasë edhe dy vjetë, Elon Musk bën parashikimin fatkeq, jap se Kievi në pret një tragjedi e madhe. Vladimir Putin ditë të gjithë shka për sulmi në Moskë. Dosja e bujshme a gjendëve 007 për të gjitha skenarët. Ja që fardodhi koridoreve të Kremlinit para masakrës. Pse Rusia i njëroj parelemërimet e shtetet bashkurat Amerikës janë titujt në faqen e partë të gazetës sot. Gazeta Shqiptare në faqen e partë tituit përgjimet e korupcionit. Agencia Birn, si u pasurua në drejtorët e bashkis. Strukture pësash me antikorupcion, kompania që mori tendre miliona euro, shitej për 100 lek, pronarët fiktiv pagueshi në të zez, administratori më dëshënim pagesot për ortaku një dhe ortaku dë, presion përnojses që të mere në me fushat zgjedore. Gjyqi i drogës, avokatja njohë në Belgjikë, lidhje shumë të larta në nivel politik në Shqipëri, dosje e kokainës skaj e në kërshat. Metrë Natali Galan fletë për gjyqin e strukturës kriminale me 28 të pandehur. Opozita Berisha, lindjet në Shqipëri në nivelin e vitit 1934, kur kishte rreth 1 milion banorë. Sokol Sadushi në zërin e Amerikës, akuzat politike dëshmojnë se organet e reja të drejtsis po funksionojnë i gjukatës së lartë, vetingu përfundonë në 2026-ën. Nga Ben Andoni, botojtë opinion i ditës me titull Korupcioni me i forës të normaliteti. Nuk ka ditë të mos të apo dy para për arestime dhe akuzë për korupcion. Nga Artur Zhej, i apse bomba Himara nuk plasi, duke se pati shumë përpjeke për të destabilizuar Shqiprin dhe për të aktyr Himara në një bombë shpërthyese, u përdorën të gjitha mjetet një opinion nga Mevlan Shanej, në një kim vjetori në një kinaastit të shquar shqiptar. Bilansi, policia e shtetit, u zbuluan tre baza ko grupet kriminale furnizoheshin me armatim. Dosje nga Fatos Veliu, Edi Pohri, në naime u martua me të birin e Ismail Qemali. Kadastra, legalizimet, emrët e pronarve për tiranën dhe rethet, listat e reja janë tituj në faqen e partë të gazetës shqiptarën gazeta Ex Libris, në faqen e parë si jelë titujt, për është aleati letërsis në beten me gjurën. Shkrimtarje Aga Poloni bisedon me Robert Wilton, për këthysin e ti në anglisht. Aga Poloni është njën nga shkrimtarët më të rëndësishëm dhe të daluar të brezit të ti. Robert Wilton është shkrimtar dhe diplomat i lindur dhe rritur në Angli. është nderuar nga shëqata kurore e shëqatës e shkrimtarve të historisë për romanet e ti historike. Në nëndodhjet vjetorin e lindjes, Margarita Gjepa, yli pashuar i skenës dhe filmit shqiptar, shkruan e nëmer kushi. Nga Feride papleka, një ëndër poetike dhe një dashuri në altarin e liris. Nga tim o si aktor të rinjë kishim për model interpretimin e Marlon Brandos në film. Një qënë vite më parë, më 3 pril 1924, lindi ikona e kinemasë. Boti miri nga Onufri, njeriu që shet gjak nga ju hua në përkëtimi nga Elias Pahiu. In memoriam, Jorgo Papingji, bardi i madhi këngës shqiptare, shkrua profesor doktor Bardosh Gace. Enver Muhamete, studiosi studio përkushtuar i mendimit letrar shqiptar, shkrua profesor doktor Rami Memushej. Shënime mbi librat, studim që ndryqon të lësish vëprimtarine Maximilian Lambertsit për letërsin Shqipe, nga Mikel Gojani, Vihitet vështrimi mbi librin Anton Nik Berishës, Maximilian Lamberci për letërsin Shqipe, studim monografik. Nga ura mbutka, vepre zjedur e me tatë frashërit, Shqiptarve u këthet një pasurie madhe kulturore dhe historike e munguar. Nga Petra Qeristo, përthyria realitetit pa thyrë të vërtetën, duke lezuar romanet e shkrimtarit në Mik dokle nga akademik Gjovalin Shkurtaj, një antologi me vlera letrare dhe historike bibliografike, proza të regjimtare greke përgatitur nga Stavri Dajo. Nga Gjahit Bushati, në te si dukuri jetësore, në te si artistike në poezit e Melita Vjerdës, me shper për botimin e nga Fishta në Lejsh 2023. Nga akademik Rezep Kjosja, Arbëreshët, Shqiptarët e Italisë, i dhe të vështrimi me një libër e enciklopedik nga Fatmir Toqi. Tirje për aplikime nga shëkjata Martin Sanaj. Bibliotekë është rubrika ku sile në autorët dhe krimit e tyre. Shqiptar Oseku. Poem e Marsit. Luljeta Dano. Krimi ndodhë në erësir. Vasco Popa. Kthejmi copat e bia. Recep Polisi. po kalon ajo, Arben Meksi. Karikaturët të tunus janë tituj në fajnë e partë të gazetës ex-libris. Gazeta Nacional. Ja peset ka, ka stërgjushëri ta një ndo evropian origina biblike popullit shqiptar. është një shkrim nga Albert Nikola. Botohet vepra diplomatike, letrare dhe publicistike, djetari dhe, dhe veprimtari të njërë mitat frashërit. Për në këtë rast, vjen një shkrim nga Lorena Gjegjika, studuese në Zvisra. Magjikja në romanin e Namik Dokles, Koler në Kotë të Dëshuris, shkruen profesor Fatmir Terziu, nga Londra. Intervjus me shkrimtarin dhe gazetarin Kang Bion Keol nga Korea Jugut vjen në një, një intervjus nga Angela Costa nga Italia. Në glogjanin e uqëkës të kula haratineve, shkrua Raimond dhe Maleshka, nga profesor Kastro Gjika, profilin a unë prifti në letërsin Shqipe për të fëmi dhe të rinj. Editoriali shkrua nga profesor Sali Berisha, më titullin Sot nuk kemi as bibliotekë komtare, as teatrë komtare nga doktor Muj Bushpapaj, lufta qlirimtare e Kosovës në mediat e tiranës. Nga Milazim Krasnichi, sinteze e kombit shqiptarë si pas Noel Malkolmin. Nga Rami Mamushej, profesor doktor Enver Muhametaj, studiu si përkushtuar i mendimit letrar shqiptarë. Simbolikat e simbolet në elementën dekorativ të këvaret i lire të rësujës, prani e gjusëmhanës në plakat e vareve i lire. Studim shkencor nga Flamur Bushpapaj nga Selman Sheme, që amëria në tablo dhe ditaret e piktorit të njohër anglez, Eduard Lir. Letrat e Fridri von Schiller vinë në përkëtimin nga Elda Gjana Borici. Poezi nga Gjakomo Leopardi vinë në përkëtimin e Elida Buçpapaj. Sikur nuk jetoj në vendin tim, poezi nga Dritoro Agoli. Nga poezia bëtërore për vend Lindjen vinë në përkëtimin e Anton Paplekës. Djali i frongoshëve, tregim nga e kurana Lili. Durësi kulturor nga Nuri Bufi, Gratë dhe Utim nga Adelina Gjaferi janë tituj të faqe së partë të gazetës Nacional. Gazeta Panorama Sport, Partizani vua në lach, Dinamo leksion korsharve. Të kujtluajt në 77 minuta me 10 lojtar. Cirko priti penalti, Shehi, ky barazim, Vlen. Blut fitojnë dhe jafrojnë katërshës, kachori, u dëmtova të Goli. Kupa në Prag, Fagu, final 4 ka sjell presion te Tirana. Trajneri nuk dorëzohet për objektivat. Duhet të hedhim një hap drejt finales kundër Kuksit. Elbasani dhe Bylisi nuk falin, bind besa. Flamurtari abonohet me barazimet. Apolonia ndal dhe shkonet e sigur drejt play-offit. Historike, lojtarët shqiptarë si vendës në Itali, Osmani për e të reagimin e ekipit, Zenullau, i eliminojmë, Kategoria e dytë, pogradeci gradesi rëmben kreon e luftëtarit. Liga unike, humor në vlorë. Trepqe si thyët kupa gjatë festës. Dyke në deshje si kujqezi, shkëlqeo me gol dhe asist, leao, Milani, shtëpia ime. Humbet Juventusi, kriz totale në Torino, Allegri, nuk jemi bryllo. Premier League, City dhe Arsenali karambolohen, përfiton Liverpooli. Bundesliga, Dortmundit, trondit Bayernin, Tuhel, Tagazos, Leverkusen, Spanj, Barca, Kurset, Reali dhe një rëndor të titulli janë titulli të faqe së partë të gazetës Panorama Sport dhe kemi lezuat kështu të gjithë titulli të faqeve të para të gazetëve që kanë mëritur në studion tonë këtë mëngjes. Dhe të njësi gjithmonë në njëftën në numri në tonë të telefonin 052 50 22 00 për të silë këtu gjithë ka që gjukëm të rëndësishme në kënvështrimi në qytetarë Për pa më parë doftoj e regjit do të transmitoj një blok informacion e shtetë tjera dhe rikhevi pas taj së rishë së bashku në studiot.